Vlora u bë kryeqendra e boksit për 3 ditë. Në 7 deri në 9 tetor u zhvillua kampionati kombëtar i këtij sporti për të rritur, ku janë përcaktuar dhe fituesit e kompeticionit. Flamurtari si skuadër u shpall kampion e këtij kampionati, duke lënë pas Vllaznin dhe Apolonin në vendin e 2 dhe të 3. Boksieri më i mirë u shpall Krenar Zeneli, flamurtari ndërsa i më teknik u shpall Ani Haxhillari, edhe ky pjesë e skuadrës vlonjate. Megjithatë, ky kampionat nuk shkoi pa incidente. Në ditën e dytë pati një përplasje mes boksierëve të Tiranës dhe Teutës dhe gjyqtarëve, gjë që solli dhe braktisjen e kampionatit pikërisht nga Tirana, Teuta dhe Studenti në ditën e fundit. Një veprim ky që u konsiderua skandaloz nga presidenti i Federatës së Boksit, Florent Kalivopuli, trajneri Vllaznis Zevgjoni dhe ai flamurtarit Gëzim Zeneli. Më vjen keq për qytetin e Vlorës me këtë mikpritje që na bëri, me këtë organizim të shkëlqyer që kishte bërë. Dhe gjithashtu vjen keq për ato ekipe që e abandonuan këtë kampionat. Unë dua të them diçka, që në sport dy gjëra janë të patolerueshme. E para dopingu dhe e dyta abandonimi. Nuk mund të abandonohet kampionati. Lufta ka filluar ditën e parë shumë e fortë. Unë kam humbur 2 neshe, nuk kam kontestuar asgjë. Ka humbur Vlona 2 neshe. Po pas asnjë kontestim. Por Tirana e Durrësi pa asnjë lloj arsye që Durrësi ju dha ndeshja me flamurtarin, edhe duhet të ishte kampion i Durrësit. Ata pas nuk kuptoi pse kanë ikë. Nuk ja flamurtari kishte marrë të gjitha masat organizative, si nga ana e klubit sportit flamurtari, si nga ana e bashkisë, si dhe nga ana e policisë dhe nga ana mjekësore. Flamurtari ishte pretendent i kryesor kampion për këtë aktivitet kampionat kombëtar. Por, disa element negativ për të sabotuar duke humbur titullin kampion, krijuan një farë incidenti duke u larguar në mënyrë demonstrative. Për shkak të braktisjes së kampionatit nga këto skuadra, në shumë ndeshje finale të ditës së fundit, fituesit u shpallën pa u ndeshur në ring. Gjithsesi, në fund rezultoi se flamurtari fitoi kampionatin me 8 medalje të arta, të marra nga boksierët e tij. Zevgjoni,